Një urë që daton rreth shekullit të 12, me një histori mbi 900 vjeçare, ka dalë në dritë në rrëmbosh të Lezhës, e emërtuar si ura plakut gjon. Ajo ka qenë e njohur vetëm nga banorët të zonës, por duke dëgjuar gojdhënat, aty nisën ngërmimet, duke nxjerrë në dritë objekte mjaft interesante të historisë tonë kombëtare. Kjo është konsideruar si ura më e vjetër e zbuluar deri më tani në veriun e Shqipërisë. Pas pastrimit të saj, do të nisë puna edhe për restaurimin e këtij objekti me rëndësi të veçantë. Ura më e vjetër e ndërtuar në Via Zenta, në rrugën mesjetare Via Zenta, urë 900 vjeçare. Po as emri urës, as edhe mosha urës është shumë enigmatike. Ura quhet ura plakut gjon, ka marrë emrin e restauratorit, një banor i zonës, në atë kohë, tu ndodhem në fshatin Rrabosh, por Rrabosha është relativisht një fshat i krijuar vonë, nga të ardhur nga fisë të ardhur nga fshati Oroshit Mirditës. Mundsoje të shohim këtë monument rall sepse ky ishte i humbur në fushat e Zadrimit. Të japë një shembull sepse është e mundshme që edhe qytet edhe fshatar këto ta mirëmarrin këtë monument sepse është shumë e rëndësishme edhe për zonën aty. Kjo uri ishte ndërtuar nga plaku gjon rreth viteve 1100 dhe ka shërbyer për të lidhur vendin ton me vendet fqinje mbi rrugën mesetare të quajtur Zenta. Ky eset mjaft i rëndësishëm për historinë e vendit ton ishte konsideruar si i humbur, ndërsa tani pritet të futet në hartën e vendeve për t'u vizituar nga turistët.